angazhimi i të gjitha polëve të përfshira, përfshi këtu mësimdhënësit, menaxhmentin e shkollave, zyrtarët komunal, po edhe vetë zyrtarët e Ministrisë Arsimit, rreth seriozitetit edhe përkushtimit për pjesën organizative të pjesëmarrjes në testin PISA është në një nivel shumë të lartë, pra ka një vëmendje edhe përkushtim që të gjitha obligimet që na takojnë neve të jenë të përmbushura në mënyrën më të mirë të mundshme. Për të kësaj, mendoj që edhe për mësimdhënësit ka qenë shumë e rëndësishme që të punojnë me nxënësit e tyre në mënyrë që të përmirësohen rezultatet, sepse këtyre rezultateve të fundit ju janë referuar të gjithë kur kam folur për rezultatet edhe gjendjen arsim, me të drejtë, domethënë është shqetësuese gjithandej edhe nevojitet që të punojmë shumë për përmirësimin e rezultateve, edhe në këtë test dhe jo vetëm në këtë test. Por për te i kësaj, situata me pandemin na ka pareqit sfidat e reja të papriturën të kaluarën, edhe po e për sërris që... Nga kjo zonë janë në gafë, si duket se nuk jeni edhe shumë optimiste për një rezultat më të mirë? Nuk mund të them që jam shumë optimiste, edhe për shkak të situatës me pandemin, edhe për shkak të vështirësive të cilat janë evidente edhe janë evidentuar edhe në testin e fundit. Pra, për kundër vullnetit për të punuar, në përpjekjen për të arritur rezultate më të mira, e gjithë bota u godit nga pandemia, edhe kjo ka sjellë vështirësi të reja, kështu që në përgjithësi nuk pres që në të gjitha vende do të ketë një nivel pak më të lartë, po për të iksaj, natyrisht se është obligimi joni që të japi maksimumin të gjithë, duke fillu që nga mësimdhënësit e deri tek ne në ministri, në mënyrë që të sigurohemi që nxënësit të arrijnë rezultate më të mira në këtë test.